më shirën në ti. Si kur se tha dhe vëllaj, nesër kemi lutje dhe agjerim dhe kush të doje dhe të mundet të bashkohet me lutje tonë. 19:19 kemi lutje për vla Vasilin, i ri në mosh, 2 fëmi 10 dhe 11 vjeçka. Zoti bëft hirë, është shumë serioze aksidenti që ka pësu. Sigurisht unë besoj dhe shpresoj se vëllaj, kur u fut ambulanca në 300 metra me mbrapa të ishte ambulanca dhe të shkon të 1 minutë me vonë, nuk do të ishte me sot. Sepse në momentin që futej në spital, ndaloj zemra e ti dhe përfundimisht e solën por në jetë, por vazhdon përsëri të jetë shumë serioze gjendja e ti pas kirurgisë që i bën. Të hapim fjallën e Zotit, tek dhjata e vjetër, përqojmë. Është kapitulli 33 të Kronika 2, nga fillimi. Kronika 2, kapitulli 33, paragrafi i parë. Manasi ishte 12 vjeç kur filloi të mbretëroj, dhe mbretëroj 55 vjet në Jeruzalem. Ai bëri atë që është e keqe në sytë e Zotit, duke ndjekur gjërat e neveritshme të kombeve që Zoti kishte dëbuar përpara bijve të Izraelit. Ai rindërtoi vendet e larta që Ezekia i ati kishte shkatëruar, ngriti altar për balet, bëri asherimet dhe ra përmbys përpara tërë ushtrisë së qiellit dhe u vu në shërbim të saj. Ngriti gjithashtu altar në shtëpinë e Zotit, për të cilën Zoti kishte thënë, emri im do të mbetet për jetë në Jeruzalem. Ndërtoj altar për të gjithë ushtrinë e qiellit në të dy oborret e shtëpisë të Zotit. I kaloj bitë e ti në përzjarë, në luginën e birit të Hinomit. Përdori magjin, shortarin dhe shtrigërin dhe konsultoj mediumet dhe magjestaret, bëri plotësisht atë që është e keqe në sytë e Zotit. Duke provokuar zemërimin e ti, vuri madje një shëmbëltyr të gdhendur, ilin që kishte bërë në shtëpinë e Perëndis dhe për të cilin Perëndia i kishte thënë Davidit dhe Solomonit birit të ti, në këtë shtëpi dhe në Jeruzalem që kam zgjedhur midis tërë fisëve të Izraelit do të vëj emrin tim për jetë dhe nuk do të bëj që të endet me këmba e Izraelit larg vendit që u kam dhënë edherve të tyre, me kusht që të kujdesen të zbatojnë në praktik gjithçka që kam urdhëruar, sipas tërë ligjit, statuteve dhe dekreteve të dhëna me anë të Mojsiut. Por Manasi ju shmang Judës dhe banorët e Jeruzalemit duke i shtyrë të vepronin më keq se kombet që Zoti kishte shkatëruar para bijve të Izraelit. Zoti foli Manasit dhe popullit të tij, por ata nuk ja vënë veshin. Atëherë Zoti solli kundër tyre komandantët e ushtrisë së mbretit të Asirisë që e zun Manasin me çengela në hund, e lidhen me zinxhira prej bronzi dhe e quan në Babiloni. Kur u gjend në hall, ju lut shumë Zotit Perëndisë të tij dhe u porul thell përpara Perëndisë të etërve të tij. Pastaj ju fal dhe ju lut shumë dhe Perëndia dëgjoi lutjen e tij dhe e çoi përsëri në Jeruzalem, në mbretërinë e tij. Atëherë Manasi njohu që Zoti është Perëndia. Pas kësaj, Manasi ndërtoi një mur jashtë qytetit të Davidit në perëndim të Gihonit, në Lugin, deri te porta e peshqve. Muri i vinte përreth Ofelit dhe e bëri shumë të lartë. Pastaj vendosi komandant ushtarak në të gjithë qytetet e fortifikuara të Judës. Përveç kësaj, hoqi nga shtëpia e Zotit Perëndit e huaja dhe idhullin, së bashku me të gjithë altaret që kishte ndërtuar mbi malin e shtëpisë të Zotit dhe në Jeruzalem dhe i hodhi jashtë qytetit. Pastaj restauroi
altarin e Zotit dhe mbi të ofroj flijime, falënderimi dhe lavdimi, si dhe urdhëroj Judën të shërbente Zotit Perëndisë të Izraelit. Megjithatë populli vazhdon të ofronte flijime në vendet e larta, por vetëm Zotit Perëndisë së tij. Pjesa tjetër e bemave të Manasit, lutja që i drejtoi Perëndisë së tij dhe fjalët e shikuesve që i folën në emër të Zotit, janë të shkruar në librin e mbretërve të Izraelit. Përkundrazi, lutja e tij dhe mënyra si Perëndia dëgjoi tërë mëkatet e tij dhe tërë pabesitë e tij, vendet kundërtoi vendet e larta dhe ngritja shërimit dhe shëmbulltyrat e kthendura para se të përulura, janë të shkruar në librat e Hoazit. Pastaj Manasi pushoi bashkë mjetërit e tij dhe varrosën në shtëpinë e tij, në vend të tij mbretëroi biri Amoni. Lavdi Zotit. Dua të dashur vëllezër dhe motra të shohim se sa serioze është kur njeriu braktis fjalën e Perëndis, kur e braktis beslidhjen e Perëndis dhe kalon një vuajtje të madhe në jetën e tij, në mënyrë që të vijë përsëri në vete dhe të pranoj dhe të kuptoj se vetëm Zoti është Perëndia. Dhe më thënë, duhet që të kalojnë disa vite i larguar nga Zoti në vuajtje, në paudhësi, në mëkat, në prishje, në mënyrë që të sjellë zemrimin e Perëndis mbi të, që të pritet nga ndërlidhja ti me Perëndin, ku përfundimisht të arri Manasi, që të thotë se e vetmja mënyrë që të vijë ndreqja në jetën e ti është të ndreqe marrëdhënien e ti me Perëndin. Pra shumë serioze dhe shumë serioze kjo. Sikur se Perëndia shikon gjithçka, i njeh të gjitha dhe se si lëviz gjithçka. Përpara Perëndisë të gjitha janë të pastra, të dukshme dhe nuk ka gjë të fshehtë përpara Perëndisë. Manasi, një njeri i cili të cilin Perëndia e besoj që të jetë një mbret në Izrael, e shohim se si marrëdhëniet e tij me Perëndin nuk ishin ashtu sikur se duhej të ishin. Nuk ka marrëdhënie të mira me Perëndin, jo se Perëndia nuk do të ketë marrëdhënie të mira me te, por sepse ai nuk kuptoi se çfarë do të thotë ç'është Perëndia i Izraelit. Dhe pavarësisht historia dhe besimi i popullit të Izraelit ishte në Perëndinë e vërtet, ky njeri Manasi, pavarësisht se u gjend shumë i vogël, 12 vjeç thot fjala Perëndisë, u bë mbret i popullit të Izraelit dhe që rreth e çark ti të ketë të gjitha ato që ta këshillonin se si duhej të ecte, duke parë dhe duke u rritur në pasuri dhe në lavdi, në pushtetin në të cilin kishte, vazhdoi zemra e tij të ngjitet tek gjërat e tjera, tek gjërat e cilat nuk janë për një mbret besnik. Por Manasi, ajo që interesonte ishte që të shkelte fjalën e Perëndis. Kështu besonte se do të ishte i çliruar nga ligjet e Perëndis. Shumë njerëz mendojnë se kur të largohen nga fjala e Perëndis dhe nga mësimi i vërtet i Zotit dhe të jetojnë dikun larg mësimit të Perëndis, dikun larg nga zëri i Perëndis, dikun të mos që të mos dëgjohet ngjilli i Jezu Krishtit në jetën e tyre, në mënyrë që ti kontrolloj për jetën që duhet të bëjnë, mendojnë se janë të lirë. Por i lirë është njeriu i cili vihet në lëvizje brenda kufive të Perëndisë. Njeriu që lëviz në kufin që i ka vend Perëndia, atëherë është i lirë, sepse përjeton të vërtetën dhe vërteta të lirën, thot fjala e Perëndisë. Dhe Krishti është e vërteta, dhe ai është drita, ai është jeta, ai është udha e vërtet, falenderojmë Perëndin. Vall, ç'është ky popull i Perëndis, vall. Në të gjithë faqen e dheut, ka vëllezër kudo, në të gjitha skajet e botës. Ka bitë rilindur të Perëndis në Greqi, në Amerikë, në Italinë, kudo, në të gjitha shtetet, në të gjithë botën, në për planetet, ka njerëz të rilindur të Perëndis që kanë njoftur Jezu Krishtin si shpëtimtar personal
të jetën e tyre. Të larë me gjakun e Jezu Krishtit dhe shumë bi të Perëndisë të rilindur kanë marrë dhe frymën e shenjtë të Perëndisë dhe vjen Perëndia dhe thotë: "Ju jeni populli im. Jeni një komb i shenjtë, një mbretëri e veçantë, një priftëri dhe një komb i shenjtë." Dhe çfarë bën Perëndia? Në të gjithë planetin, me anë të njerëzve të tij besimtar, krijon në këtë prishje, në këtë mëkat, krijon një popull të tin, një vend ku kudo që ka të gjithë sa kemi lindur në atë dheun, kudo që të kemi lindur, në të vërtetën jemi një qytetar të qiellit. Ka një sjellje të bukur. Sjellja jonë është për në qiej, gjithë se cilit nga ne i përket Jezu Krishtit, i përket mbretit, i përket Zotit. Kështu pra Perëndia kryon hartën e ti në të gjithë faqen e dheut, dhe ndërsa ekzistojnë shtetet, në përmjet të gjitha këtyre shteteve, Zoti ka veçuar popullin e ti, ku thotë se ju jeni komb i shejt, mbretëri priftërore. Perëndia i veçon pra popullin e ti. Dhe çfarë don Perëndia? Të mos lëvizim nga kufint në ku është fjala e Perëndisë. Fjala e Perëndisë do të shohim se ka disa stop, ka disa gjëra të ndaluara, ka disa gjëra të cilat duhet t'i japim kujdes të madh, në mënyrë që të mos dalim jashtë kufive të Perëndisë, sepse atëherë ekziston një rrezik i madh. Rreziku është largimi nga prania e Perëndisë, largimi nga vullneti i Perëndisë, dhe si shkak i kësaj të vijë mëkati në jetën e njerëzit. Asnjë njeri që të jetë njeri i Perëndisë dhe njeftë të vërtetën dhe që largohet nga Perëndia, nuk ka për të dalë larg Perëndisë për të bërë gjëra të bekuara. Të thotun, po iki nga Perëndia sepse dua të bëj vepra të mira. Po iku nga Perëndia sepse dua të kem një shitërim të veçantë, të kem një pastërti tjetër. Të gjithë sa e braktisin Perëndin, të paren gjë që bëjnë në jetën e tyre janë të vrapojnë që të shijojnë mëkatin dhe paullsinë që është jashtë ambientit të Perëndisë. Po vjen Perëndia dhe paralajmëron, dhe nëpërmjet fjalës së tij të mësohemi veçanërisht nga dhjata e vjetër shembujt e atyre njerëzve të cilët e braktisin Perëndin, cili ishte rezultati i jetës së tyre dhe se si kur u kthyen, sa të plagosur u kthyen mbrapa. Dhe përse e thot fjala e Perëndisë? E thot këtë që të kemi kujdes në zgjedhjet që bëjmë, sepse nga zgjedhjet që bëjmë mbahen edhe rezultatet në jetën tonë. Ky këtu, Manasiu, ky mbret, bëri atë që është e keqe në sytë e Zotit, duke ndjekur gjërat e neveritshme të kombeve që Zoti kishte dëbuar përpara bijve të Izraelit. Ndërndërtoi vendet e larta të cilat Ezekia i ati ti kishte shkatëruar, dhe ngriti altar për balet, bëri asherim dhe ra përmbys për para tërë ushtrisë e qiellit dhe vu në shërbim të tyre. Pra, zemra ti e braktisi Zotin dhe bëri atë që shte keqen në sytë e Perëndisë, dhe në Izrael solli ato që babai i ti Ezekia e kishte hequr nga Izraeli, në mënyrë që të vi përsëri prania e Perëndisë në Izrael. Duhet që Ezekia të kthehet tek vullneti i Perëndisë. Manasi nuk mësohet nga fjala e Perëndisë. Manasi nuk mësohet nga ajo që bëri i ati Ezekia dhe shkakun e bekimit që erdhi në kohën Ezekiat mbi popullin e Izraelit. Nuk u mësua nga kjo për e braktisi. Dhe dini, vëllezër dhe motra, se ajo që bëri ishte që në popullin e Izraelit çfarë solli? Soli brenda popullit të Izraelit ato që Perëndia i hoqi nga Izraeli. Pra është shumë e rëndësishme, është shumë e çmueshme që të kemi njohurin se vendi, ky vend këtu, ku është një vend ku mblidhen vëllezër dhe motra, është një vend ku fryma e shejt gjen prehje, jo sepse kemi mërmere të bukur apo mure të bukur apo një sal të bukur,
por sepse përbëhet nga vëllezër dhe motra të mrekullueshëm, nga bi dhe bija të rilindur të Perëndis, se me gjakun e Jezu Krishtit na ka pastruar nga mëkatet tona. Sepse fryma e shenjtë e Perëndis banon në ne, dhe derisa kemi gjakun e Krishtit dhe kemi frymën e shenjtë të Perëndis, kemi dhe përgjegjësinë, sikur se sjellim përgjegjësinë e fjalës të Perëndis që të mirëmbajmë në këtë shtëpi, e them dhe një herë tjetër, nuk flas për ndërtesën, ku është kjo që shohim, por vëllezërit që janë tempull, thot Zoti se tempulli i trupit ton, trupi jon, do më thënë, është tempull i frymës të shenjtë. Nëse të gjithë së bashku këtu kemi të pastor tempullin ton, vjen fryma e shenjtë dhe gjen qetësi. Dhe ku të gjen qetësi, fryma e shenjtë bën gjëra të mrekullueshme. Fryma e Perëndis, kur të rilind një njëri, kur të bëhet të ndryshoj jeta e ti, në të vërtetën çfarë bën? Bën që të hy fryma e shenjt në te, si kur se donë që njëriu në zemrën e ti të hy fjala e Perëndis, të hy fryma e shenjt, të rilindet njëriu dhe nxjerr jashtë zemrës të ti Perëndia të gjitha ato të cilat janë neveri për para syve të Perëndis. Vjen gjaku Jezu Krishtit dhe pastron njëriun. Vjen gjaku Jezu Krishtit dhe shejtaron njëriun. Vjen gjaku Jezu Krishtit dhe shëron njeriun, dhe sikurse ati e shikon njeriun që dikur ishte mëkatar, sikurse thot edhe fjala e Perëndis për atë gruan mëkatare, thot ishte një grua dikur mëkatare, e cila ishte mëkatare, por nuk ishte mëkatare në atë moment. Kur vjen pra Perëndia dhe të nxjerr të gjitha këto nga zemra dhe vim këtu të pastër me fjalën e Perëndis, të larë me gjakun e Jezu Krishtit, të shëtëruar me frymën e shenjtë, atëherë Zoti lëviz krejt kollaj në mes. Dhe në qoftë se zemra dal nga dal, vazhdon të marë gjera nga bota, vazhdon zemra të blej gjera dhe dëshira nga bota, dhe i len që të hynë në zemrë, zemrën të cilin e pastroi Perëndia. Dhe përse e pastroi? Që të mbretëroi fjala e Perëndis në te, që të gjejë prehje fryma e shenjtë, që zemra jonë të bëhet kaq e pastër, në mënyrë që goja jonë, thot fjala e Perëndis, sikur se ajo që ekziston në zemër, nga teprica e zemrës flet goja. Dhe donë Perëndia që gojen tënde dhe gojen time të vinë dhe të predikojnë Jezu Krishtin, shpëtimin, fryma e shenjtë, ajo që nuk e njeh bota. Por kur vazhdojmë dhe mbushim në zemrën që ka boshatisur Zoti, që ta mbretërojë në te, dhe dal nga dal vazhdojmë të fusim gjëra të tjera në te, nuk është si bëjmë për vetën tonë, por i sjellim edhe brenda në popullin e Perëndis, në kishën e Krishtit, dhe se rezultat të shohë fryma e shenjtë dhe të mërzitet, sikur se bën një shikim fryma e shenjtë dhe në këtë moment shikon fryma e shenjtë, na shikon të gjithë vetën e zemrat, e din se çfarë ka zemra jonë brenda saj, i njeh të gjitha Perëndia, dhe atë që do të bëj Perëndia, është të bëj mrekullira në kishë, sepse vjen ora dhe është afruar kjo orë që do të lëviz në mënyrë të mrekullueshme Perëndia. Problemi nuk është Perëndia, problemi është zemra jote, zemra ime. Këto vjen më nasiu dhe bën gjëra të këqija në sytë e Perëndis, bën neverit e kombevet, brenda në kish, mund të them, brenda në Jeruzalem, në Izrael, futi kombet të cilat i nxori Zotin nga populli Izraelit. Dhe çfarë u bë? Pasi kjo bë një neveri në sytë e Perëndis. Dhe vazhdoj thot të ndërtoj vendet e larta ku baba i ti Ezekia kishte shkatëruar. Vazhdoj të bëj flijime, ndër balet, bëri altar të balit, bëri asherimet, dhe adhuroj gjithë ushtrinë e qiellit dhe vunë në shërbim të tyret. I shikon të qiellin, yjet, diellin dhe hënën, dhe në vend që të lavdëroj krijuesin, adhuroj krijimin, sepse zemra e tij ishte larguar,
Nuk e pa pastër se kush është ai që i krijoi ato, por shikoi atë që shifnin sytë e ty. Sikur se nuk kishte besim, sepse pas të gjitha atyre gjërave, sikur se shikonte Abrahamit, pas të gjitha atyre, pas atij krijimi që e shikonin sytë e tij, ai shikonte krijuesin, arkitektin e gjithë krijesës, dhe nuk donte të bënte asgjë në jetën e tij, sepse donte shpërblimin. Dhe të merte atë shtëpin ku arkitekti Perëndi e kishte përgatitur për te. Për këtë arsye nuk shikoi sipas shikimit, por shikoi sipas besimit Abrahami. Manasiu nuk mundi të shohë sipas besimit, por shikonte sipas paraqitjes. I la sytë e tij dhe zemrën e tij të lirë dhe vazhdoi të adhurojë krijimet e Perëndis dhe e la krijuesin Perëndi. Dhe krijoi altare brenda në shtëpin e Zotit, ku Zotit kishtë thënë se në Jeruzalem do të jetë emri im për jetë. Qëfar beri? Beri altar për Balin, altar për Perëndit e Reme. Dhe ku i vendosi? I vendosi, thot fjala e Perëndis, brenda shtëpis të Zotit. Dhe ndërtoj altar ku Zoti tha se në Jeruzalem do të jetë, do të mbetet emrim. Ndërtoj altar për gjithë ushtrinë e qilit në të dy oborët e shtëpisë të Zotit. A i kaloj bitë ti në përzjarë në luginën e birit të Hinomit dhe përdori magjin, shortarin, shtrigërin dhe konsultoj me djumët dhe magjestaret, bëj plotësisht atë që është e keqe në sytë e Zotit duke provokuar zemrimin e ti. Pra, bëri ato të cilat nuk donte Perëndia, dhe Perëndia bendurim. Shumë herë bendurim që të vinë në vetë zemra jonë, por zemra ti nuk i kupton të këtë gjera. Dhe çfarë bë? Vazhdoj që ta lej akoma më të lirë zemrën e tij, që të largohet në paullsi dhe në mëkat përfundimisht. Dhe rezultati ishte se vuri madje një shëmbëlltyr të gdhendur, yllin që kishte bërë në shtëpinë brenda të Perëndis, për të cilën Perëndia i kishte thënë Davidit dhe Solomonit birit të tij, në këtë shtëpi dhe në Jeruzalem, që kam zgjedhur midis tërë fisëve të Izraelit, do të vë emrin tim për jetë. Dhe nuk do të bëj që të endët me këmba e Izraelit larg vendit që u kam dhënë etërve të tyre, me kusht që të kujdesem të zbatojnë në praktik gjithçka që kam urdhëruar si pas të ligjit. Lavdi Perëndis. Dhe çfarë bëri ky? Vendos një shëmbulltyr të gdhendur për para. Sikur se ti thosht e Perëndin, me shif pak o Zot, tani nuk e ti pushtet, por kjo shtëpi këtu është tani me në pushtetin tim, sikur se unë jam mbret. Në kishën e Krishtit, as kërkush nuk ka pushtetin, vëllezër dhe motra, që të bëj asgjë jashtë asaj që është shkruajtur, jashtë fjalës të Perëndis, sikur se fryma e shenjt drejton bindjen në fjalën e Perëndis. Asnjë bari, asnjë peshkop dhe asnjë puntor, asnjë shërbëtor, asnjë profet i Perëndis nuk është mbi Ungjillin, nuk është mbi fjalën e shkruar të Perëndis. Aleluja. Kjo kish i përket frymës të shejt. Lavdi Perëndis. Ky popull i përket frymës të shejt. Ne jemi popull i Zotit, të larë me gjakun i Jezu Krishtit. I përkasim bariu të madh të shpirtrave ton Jezu Krishtit, i cili guxon dhe thot, sepse është e vërteta, se unë jam bariu i mirë. Aleluja. Unë jam porta e delevet, lavdi Perëndis. Kisha është e ti. Të shtrejtat e ti janë të tijat. Ma unë kam pushtetin, unë jam bari, unë jam mbret, unë kam të drejtën të bëj. Nuk ke as një të drejt, as kërkush nuk ka të drejt që të shkel fjallën e Perëndis dhe të bëj gjerat e tijat. Sepse e shikon shtëpin se është e tija, shtëpia është e Perëndis, aleluja. Sepse të Perëndis jemi ndërtejmë.
tokë e përëndisjemi dhe i përkasim ati, të mbretit të vetëm, të madhë. Dhe vjen këtu të dashur vëllezër dhe motra, dhe e shikon vetën e ti më të madhë nga përëndia, dhe shkon të bej, çfarë të bej? Të shkoj kundra përëndisë. Dhe ndërsa u ngatërrua në magjit e zeza atje të demonëve, me mediumet atje, me shartarit e asaj kohet, në mënyrë që të tregoj mundësisht edhe se çfarë vlerët ka, dhe mori dhe flijoj edhe fëmijët e ti, atje të demonët. Përëndia u fshe, përëndia u mërzit, por të dashur vëllezër dhe motra, përëndia din gjithmonë se si të fitoj. E dini përse, sepse është fitimtari. I len gjerat të bëhen, dhe disa çfarë bëjnë? E, shkelin fjallën e përëndis dhe mendojnë se kështu janë gjerat. Nuk përshpun, nuk përshgje, nuk i shikon të gjitha përëndia, por përëndia kishën e ti, jo vetën që e shikon, por kujdeset për te. Dhe jo vetën që kujdeset me te, por edhe e ndjek në mënyrë të ashpër dhe mundësisht i vendos edhe kushtet e ti dhe ka kushtet në të cilat do të lëvizë kisha e Krishtit. Ai e vendosi shëmbulltyrën atje, bustin atje dhe mendonte se Perëndia nuk shef asgjë. Por fjala e Perëndis thot se ai vend është vendi ku uni thash Davidit dhe Salomonit se do të vendosi emrin tim. Aleluja. Do më thënë vendi i Izraelit, vendi i Jeruzalemit, tempulli Salomonit, ishte tempulli ku zbriste prania e Perëndis, sepse kështu u lutë Salomoni tek Perëndia, dhe kështu vetë Perëndia i premtoj vetë Davidit për Jeruzalemit, dhe me vonë i premtoj Salomonit se aty do të zbriste prania e Perëndis. Kush mund ta pengoj pranin e Perëndis në kish? Të gjitha sa vinë nga bota e pengojnë. Të gjitha gjerët sa vinë nga zakonet e kombevet dhe futet brenda si një bust, si një altar për para kishës të Krishtit. Dhe me thënë dëshirat, vullnetet e huaja përsa e përket fjales të Perëndis, që vinë jashtë dhe futën nga jashtë në kishën e Krishtit dhe thënë nuk prishpun ta kemi atje në kënd atë shëmbëltyr atje e gjithë kishë e përket Zotit ose këndi tjetër në tjetër nuk prishpun vendi eshtë i madhë i merë të gjitha jë në zemën e njëriut të Perëndis në zemën e njëriut të Perëndis rrinë vetën ati, biri dhe fruma e shenjt në qoftë se ne e lem Zotin të banoj në të gjithë zemën tonë dhe vazhduan të bëjnë altare. Shikoni se çfarë kishte thënë Perëndia Salomonit. U lut Salomonit tek Zoti dhe pasi mbaroi Salomonit së ndërtuari shtëpinë e Zotit dhe shtëpinë e mbretit dhe të gjitha sa dëshiroi Salomoni të bente, Zoti i foli Salomonit pasi ndërtoi ndërtimin. Por herë të dytë, sikurse ju shfaq në Gabaon, dhe i tha Zoti, e dëgjova lutjen tënde, Salomon, lutjen që ti e drejtove drejt mejet, e shëtarova këtë shtëpi, që ti ndërtove këtë tempull, për të vendosur emrin tim për jet, dhe syt e mi dhe zemra ime do të jenë aty për gjithmon. Vjen tani Perëndia, sikurse lutet Salomoni, çfarë ben? Vjen dhe i përgjigjet lutjes të Salomonit. Dhe i thot Perëndia, dëgjo pak Salomon, e dëgjova lutjen tënde, dëgjova lutjen që bere për para meje dhe shëtërova këtë tempull, si e shëtëroj, zbriti reja e frymës të shenjtë dhe shëtëroj gjithë vendin, që të vendosi aty e emrin tim për jetë. Dhe me thënë natë tempull që Manasiu e përdhosi, vetë Perëndia për te kishte thënë se aty është vendi im, aty është vendi që të takohem me bitë e mi. E dini se sikur se Perëndia zbriste në Perëndim të diellit dhe fliste me Adamin dhe me Evën, kështu edhe ne që mblidhemi
Sa janë mblidhemi në kish, zbët Zotit të vi të na flasë në përmjet fjales të ti. Sikur se Perëndia sot flet në përmjet Jezu Krishtit në përmjet fjalet, me anë të frymës të shenjt. Pra në të vërtetën vjen dhe viziton gjdo përëndim Perëndia popullin e ti dhe i flet. Këtu vazhdon dhe i veqon gjerat. Dhe ndërsa thotë se unë aty do të zbres dhe puna ime që do të zbres aty është të bekoj. Dhe thotë këtu, nëse qoftë se ti ecën për paramet, sikur se ka ecur baba jytë Davidi, me një zemër të pastër dhe me drejtësi duke bërë të gjitha sa i kam urdhëruar, të ruash statutet dhe dekretet e mia, atëhere unë do të vendosi fronin tend mbi Izraelin në jetë të jetëve, sikur se i premtova Davidit ati tend duke i thënë se nuk do të mungoj burë mbi fronin e Izraelit nga ti. Këto janë premtimet e Zotit. Për çdo premtim i Zotit, këto do të shohim gjithmonë në çdo premtim që jep, thotë në qoftë se, në qoftë se qëndrën në kufijt e Perëndis. Nëse je një komb i shenjt, nëse nuk del jashtë rrepartit të plotfuqishmit, nëse mirë mban ligjin mbretëror të lirisë që është ngjilli i Jezu Krishtit, dhe nëse don brenda zemrës tënde të ecësh dhe të ecësh në të vërtetën dhe vërtetën të të çlirojë dhe të qëndrosh deri në fund, në qoftë se pra i bën këto, unë kam për të të vizituar, thot Perëndia, kam për të të shëruar, kam për të të bekuar, kam për të të folur, kam për të të shpëtuar, kam për të të shëjtëruar dhe për të të përgatitur për mbretërinë time. Por në qoftë se del jashtë kufive të cilat unë kam krijuar që të jetë populli im në te, jashtë kufive të mi, atëherë ekziston rreziku i largimit, rreziku i mashtrimit, dhe ekziston jo fryma të vërtetës, por ekziston fryma e mashtrimit, aty ku lëviz e gjithë bota, dhe këtë do të bëj armiku, ti bind bit e mbretërisë, bit me frymën e të vërtetës, ekziston edhe një rrugë tjetër, sepse aty është fryma e mashtrimit, dhe aty do të themi se ekziston ajo që thot Zoti në qoftë se të qëndrojmë në rrepartin e të plotfuqishmit për bekimin ton. Por kaloj në anën tjetër. Si ishte lutur vallë Salomoni? Ishte lutur. Qëndroj Zoti, Salomoni për para Zotit, shtriu duart e ti drejt Zotit dhe tha, o Zot, duam që ti të pasi ngritit duart, dhe ju lutë Zotit tha, do të, si do të qëndroj Zotin bitok, val qjet dhe toka nuk mund të të mbajnë bënda ti, jo val kjo shtëpi që ndërtova, por të lutëm shikon bi lutjen e shërptorve të tu, dhe mbi lutjen e shërptorit tënd në mënyrë që ti dëgjosh këllëthitjes së lutjes të ti, që shërptori jytë drejton sot për para tejet, në mënyrë që sytë e tu të jenë të hapër drejt këti tempullit, natë dhe ditë, në këtë vend që tha se emri im do të jetë aty për të dëgjuar lutjet që shërptori jytë ka për të të sjellur nga ky vend, dhe dëgjoj lutjet e popullit tënd dhe nga vendi banimit tënd dëgjoj nga qielli dhe behu diell për ne. Në qoftë se ndonjë njeri me katon ndaj të afërmit të tij dhe vjen të kërkojë falje dhe ndreç marrëdhënien e tij me të, ti o Zot, sikur se do të vish në këtë tempull, fale o Zot. Thot me poshtë, kur populli Izraelit të goditet nga armiqtë e tij sepse mëkatoi ndaj tejet dhe të kthehet drejt tejet dhe të lavdëroj emrin tënd dhe të lutet përpara tejet në këtë tempull, atëherë ti o Zot dëgjoje nga qielli dhe fale mëkatin e popullit të Izraelit dhe silli përsëri në vendin që u dha etërve të tyre. Kur të mbyllet qielli dhe të mos bjerë shi sepse mëkatuan ndaj tejet, nëse luten drejt në këtë tempull drejt tejet dhe të lavdërohet emrit dhe të kthehen nga mëkatet e tyre të largohen,
pasi ti kesh përullur, atëherë ti o Zot dëgjon nga qielli dhe fali mëkatin e shërbëtorëve të Izraelit. Tempulli lua një rol të madh. Për këtë lutet Solomoni, o Zot nëse mëkatojmë, Zot nëse largohemi dhe kthehemi përsëri, Zot nëse vjen armiku kundër nesh, Zot në qoftë se së muhemi, Zot në qoftë se bëjmë gjërat të cilat nuk janë të pëlqyeshme në sytë tu dhe ti lejon që të përulemi dhe të kthehemi përsëri, të lutemi, na dëgjo, na ndihmo, na mëshiro përsëri o Zot, na jep forcë, ktheje zemrën ton, na jep Zot falje dhe na mëshiro. Këto gjëra i thoshte Solomoni. Dhe Perëndia thot e dëgjova lutjen tënde. Atë që ma thua Solomon do ta bëj. Dhe shkoj në atë vend ku Perëndia i tha se është aty të bekoj, të shëroj dhe të fal dhe ndërtoj e bustin e Balit atje. Përfundimisht as vet Krishti nuk duroi dot. Kur shkoj në tempull në Jeruzalem dhe pa popullin aty dhe pa njerëzit të shisnin dhe të blinin brendër e tempullin e Perëndis dhe tempullin e Perëndis ishte shtëpi lutje të kishin bërë shpel kusaresh dhe më thë kishin marrë gjerat e botës dhe kishin vendosur aty ku ishte vendi për të bërë lutje, vendi për të adhuruar Perëndin, vendi ku ishte prania e Perëndis, kurse ato vajtën dhe futen gjerat të tjera në shtëpin e Zotit. Dhe atje në tempull kishin sjellur gjërat të tjera nga sa donte Perëndia. Dhe Zoti çfarë bëri aty? Erdhi një zell e përpiu për gjërat e Perëndis dhe mori kamxhikun dhe i përndoqi të gjitha ato dhe qëndroi përpara portës të tempullit dhe nuk la thot askënd të hyjë brenda dhe asnjë të dalë jashtë derisa u pastruaj gjithë vendi. Dhe pastaj hapi Zoti rrugën dhe u futën thot të gjithë të sëmuret dhe shëroi të gjithë thot fjala e Perëndis. Dhe këtu është në këtë gjendje edhe Manasiu. E lejon Perëndia një provë të madhe në jetën e tij. Pasi së pari dërgoi profetët që t'i flasin dhe ai nuk e dëgjonte zërin e Perëndis. Ishte ngurtësuar zemra e tij ndaj zërit të Perëndis. Por Perëndia që i njeh zemrat dhe i njeh thellësitë e zemrave, diçka shikonte në zemrën e Manasiut. Se Manasiu ishte mbreti më i keq që kalon nga populli i Izraelit përpara syve të Perëndis. Dhe lejoi aty të vinë asirët, e gjetën që ishte fshehur pas disa pemëve, e arrestuan, e lidhen me zinxhir, e morën rob në Babiloni dhe aty në Babiloni në robëri që ishte vjen të shfaqet e gjithë mirësia e Perëndis në te. Gjithë mirësia e Perëndis. Se Perëndia është i drejtë, se Perëndia është i mirë, se Perëndia është i mëshirshëm, është i dhëmbshur, Perëndia fal shkeljen, Perëndia fal mëkatin kur ta shoh njeriu kur kthehet me gjithë zemrën e tij në vullnetin e Perëndis. Në robëri siç ishte atje Manasiu në Babiloni, ndërsa ishte në një gjendje dhe në një hall të madh, ju lut shumë Zotit Perëndis të tij dhe u porul thellë përpara Perëndis të etërve të tij. Pastaj ju fal dhe ju lut shumë dhe Perëndia e dëgjoi lutjen e tij dhe e çoi përsëri në Jeruzalem në mbretërinë e tij. Aty në ku kishte mbaruar gati, duke ditur tani më se atë që bëri në jetën e tij, bëri që të largohej nga zëri i Perëndis, nga vullneti i Perëndis, për këtë arsye erdhi vuajtja në te. Dhe nuk ishte vetër vuajtja, por ishte edhe robëria, i humbi fëmijët e tij tek Perëndit e rreme. Humbi Perëndin e tij duke adhuruar perëndit të tjerë. Bëri gjithë popullin të mëkatoj, e shkeli tempullin e Perëndis, vendosi neverit e kombeve të brenda në tempull, dhe si rezultat Perëndia të jetë kundër tij. Dhe thot Perëndia se tek të përulurit bën hir, por tek krenaret i kundërshton. Dhe gjeti përpara Perëndin, por kur ul përpara Perëndis, shikoni çfarë madhështie bëri Perëndia në te. Kur ai thot u porul shumë
për para përëndis të jetërve të ti, dhe ju falë dhe ju lutë ati e dëgjoj Zotin lutjen e ti. Ja, me thuani, keni parë ndo një përëndi tjetër, keni parë ndo një Zot tjetër që ta mohosh, të me katosh për para ti, të jesh për para ti shkeles, një herë, dy dhe tre, të ngurtësohesh kur të flasë përëndia, të ngurtësohesh kur të vinë profetet e përëndis dhe të flasin fjallën e përëndis, të vijë zemra jetë të ngurtësohet në vullnetin e përëndis, dhe në fund kur të vish në vete, të gjesh gjithmonë një përqafim të hapur. Ma, më thua një vëllëzër dhe motra, ka një përëndit të tilë si të ketë një përqafim ka që të ngrot, ka që të nxet, të jetë gati të të përqafoj, gati të të puth, gati të të vendos veshën e par, gati të të vendos unazën në dor, të të mbath sandalet, gati të therë viqën e majmur, këtë një parë ndë një përëndi tjetër të tilë, i cili të dashur vëllezër dhe motra nuk e kërkon, por të kërkon. E dini ku bazohet besimi i krishterë. Besimi i krishterë nuk bazohet tek një përëndi që mund të kërkon ta zbulosh, por besimi i krishterë bazohet tek një përëndi që kërkon të humburin, dhe vendos mbi krahët e ti, dhe gëzohet Krishti, gëzohet toka, gëzohet qielli për një mëkatar që pendohet. Është ai ku sytë e ti kërkon në të gjithë faqen e dhe kërkon të gjenë njeriun. Ai është krishterimi. Një përëndi i cili shikon të të gjejë, të të nxjerrë nga paullësia, nga mëkati, dhe ka një përqafim të gatshëm. Në qoftë se njeriu pendohet, në qoftë se njeriu vjen në vetë dhe kërkon fytyrën e Zotit, Zoti ta përqafoj, Zoti ta fal, ta mëshiroj, dhe në zemrën e ti të vërtetohet, dhe të jeti sigur se përëndia me të vërtet fal, me të vërtet mëshiron, me të vërtet shëron, me të vërtet shpëton dhe me të vërtet mundet të bëjnë dreqit të plot në jetën e njeriut, kur njeriu kthehet me të gjithë zemrën e ti. Aleluja. E mëshiroj përëndia dhe e nxori nga mëkati, e nxori nga vuajtja. Nuk e nxori thjesht nga mundimi në të cilën ishte, por e vendosi përsëri në mbretërinë që ishte. Sepse Perëndia e njofti se nuk ka Perëndi, Manasiu më falni, e njofti se nuk ka Perëndi tjetër që bëri qejt, tokën, detin dhe të gjitha sa janë në ta. Lavdi Perëndis. Aty e kuptoi Manasiu se kot vuajti. Humbi shumë gjera, sikur se djali plank prishes, e kuptoi se cila ishte shtëpia atit të ti kur i humbi të gjitha. Dhe Zoti thot, a është nevojshme që ti humbish të gjitha dhe pastaj të kuptosh dhe të kthehesh? Është nevoja të qellojnë, të goditesh, që të vish në vete, në mënyrë që të vendosesh në zemrën tënde gjera nga Babilona? Nuk e din se trupi yt është tempulli i frymës të shejt, nuk e din se Perëndia banon brenda tejet, duhet të vendosesh gjërat të kombeve në të në mënyrë që të largohesh nga Perëndia i gjallë dhe të vi vuajtja në jetën tënde, që të vi kthimi yt kur të jesh plotësisht i dëmtuar dhe i dështuar dhe të kuptosh në fund se vetëm Zoti është Perëndia. Nuk është më mirë të të qëndrojmë në kufit e Perëndis, vëllezër dhe motra. E dini çfarë bëri ai, kur me të vërtet u pendua, vazhdoi të heqe të gjitha ato të cilat e shkatëruan për para Zotit. Vazhdoi lavdia e Perëndis të shfaqet në jetën e ti, dhe vazhdoi të këshiloj popullin e Perëndis të shohë drejt Zotit Perëndi. Uroj të dashur vëllezër dhe motra, që Zoti t'i vendos në zemra tona këtë frikë, që ti përkasim atit, birit dhe frymës të shenjt. Dhe këtu banon ati, birit dhe fryma e shenjt. Gjdo përëndim vjen di, Zoti ka një qëllim. Jezu Krishti është në mes nesh të na ndihmoj, të na bëjë të qëndrueshëm, të na shëroj, të na mëshiroj. Është këtu përsëri gjaku i Krishtit. Kërko gjakun e Jezu Krishtit. Kërko frymën e shenjt të të vizitoj. Kërko Krishtin të vi të prek zemrën tënde. Jezu Krishti është këtu, sepse të don dhe më don. Zotit